Në qendrën e numërimit dhe rezultateve ka filluar numërimi i fletvotimeve që i takojnë votimit jashtë Kosovës, respektivisht numërimi i fletvotimeve që i takojnë votimit në përfaqësitë diplomatike. Siç e dini, më 27 dhjetor 2025, në 29 përfaqësitë diplomatike të Republikës së Kosovës, të vendosura në 18 shtete të ndryshme të botës, është zhvilluar votimi për shtetasit e regjistruar paraprakisht për të votuar fizikisht në ndonjërin nga këto misione diplomatike. Nga 19.187 shtetasit e regjistruar, kanë votuar 16.165 prej tyre, apo 84.24%. Dhe të gjitha këto fletvotime do t'i nënshtrohen procesit të numërimit. Deri më tani nga 2 kutit postare në Berlin dhe Bern janë tërhequr më shumë se 28.500 pako me fletvotime, pra që i takojnë votimit përmes postës dhe të cilat janë vlerësuar dhe verifikuar nga ana e shërbimit votues të KQZ-s. Nga numri i përgjithshëm i pakove me fletvotime të supozuara që deri më tani janë pranuar, pra nga më shumë se 28.000, pas vlerësimit dhe verifikimit janë aprovuar 27.600, ndërka që janë refuzuar më shumë se 950. Arsyeja më shprehur tek zarfet të refuzuara është sepse në pakon me fletvotim mungon të ftesa e regjistrimit të votuesit. Pra në procesin e numërimit, pas numërimit të fletvotimit nga përfaqësitë diplomatike, do të përfshihen 27.600 zarfe të supozuara me fletvotimin nga votimi përmes postës. Të njëjtën pasdite në 11 komuna ka rifilluar procesi i verifikimit të rezultateve të subjekteve politike nga formularet e plotësuara në vendvotime dhe numërimi i votave të kandidatëve për deputet. Deri të njëjtën në mesnatë, pra deri në përfundim të datës 1 janar, procesi është përmbyllur në qendrat komunale të numërimit në 5 komunat, si Mitrovica e Jugut, Gjakov, Malishev, Lipjan dhe Suarek. Ndërkaq po vazhdon në 6 komuna tjera, Prishtinë, Pep, Prizren, Podujev, Gjilan dhe Ferizaj. Pra, KQZ planifikon që aktivitetet në të gjitha qendrat komunale të numërimit të përmbyllen më së largu në këtë fundjavë. Deri më tani, e premte pra datë 2 janar, deri në orën 10, numri i përgjithshëm i vendvotimeve të procesuara nga të gjitha qendrat komunale të numërimit është mbi 2.900 është 90% e vendvotimeve nga 2.557.